Unë jam Eldorian Hamiti, kam lindur dhe jam banues në qytetin e Lezhës. Prej pothuajse 10 vitesh jam menaxher në dyqanin e Neptun Lezhë. Jemi 7 punonjës. Puna ime konsiston në mbarvajtjen e dyqanit, duke filluar që nga rregullimi I produkteve dhe ç'është më e rëndësishmja shërbimi ndaj klientit. Pasioni im është futbolli. Pasi unë që në moshën 7 vjeçare kam qenë pjesë e skuadrave zinxhirit të ekipit Besidhjes deri në moshën 18 vjeçare. Pas kësaj periudhe u shkëputa për në Itali për një periudhë rreth 7-8 vjeçare. Pasi u ktheva nga Italia, zgjolla një mënyrë për të qenë sa më afër këtij lloji sporti, I cili është sporti më I bukur në botë kam përshtypjen, duke u regjistruar në Federatën Shqiptare të Futbollit si arbitër I futbollit. Nga 2014-2015 kam qenë pjesë e Superligës. Pas 3 viteve jam certifikuar si arbitër I FIFA-s dhe nga ajo kohë mbaj stemin e FIFA-s. Të certifikuar nga FIFA jemi vetëm 3 në Shqipëri. Ana fizike është një domosdoshmëri, dhe është një kriter që në arbitrim të ndihmon shumë. Pas orarit punës unë shkoj dhe stërvitem për rreth 2 orë në ditë, 4-5 ditë në javë. Fakti që kam qenë dhe lojtar më ndihmon shumë në aspektin e arbitrimit. Pasi njof mirë rregullat e lojës dhe kjo më ndihmon shumë të jem sa më korrekt për të marrë vendimet e drejta në fushën e lojës. Diferenca e ndeshjeve jashtë vendit me ato brenda vendit është e madhe, pasi brenda vendit një ekip mund të arbitrosh 3 ose 4 herë ose edhe më shumë gjatë vitit, duhet të ruash një marrëdhënie kundrejt lojtarëve në mënyrë që të krijosh një respekt reciprok. Kurse për sa I përket ndeshjeve që janë jashtë vendit, vendimet janë ndryshe, pasi ti ndoshta atë ekip nuk do të arbitrosh më gjithë jetën tënde dhe është më e lehtë që të arbitrosh. Si puna e përditshme. Po ashtu edhe pasioni im për arbitrimin lidhen shumë ngushtë me njëra tjetër, duke qenë se në punë ne menaxhojmë klientët me problematikat e tyre ose me të mirat e tyre, dhe në fushë ne menaxhojmë lojtarët, cilët kanë problematika dhe të mirat e tyre. Pra, arbitrimi më ka bërë një menaxher më të mirë në dyqan. Dhe menaxhimi më ka bërë një arbitër më të mirë në fushë. Secili ka gjykimin e tij, por ai që vlen më tepër është gjyqtari Eldorian Hamiti.